Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si të shdukim rrudhat për një dit, kjo metod do ju befasoj. Rudhat në balin tuaj mund të fillojnë të shfaqen për shkak të moshës, shprejjeve të përstëritura, gjenetikës dhe ekspozimin dhe i dritës të djelit. Dërko që nuk mund të shpëtoni plotësish nga rudat e balit, disa i lache naturale në fakt mund t'ju ndihmojnë për t'i bërë ato më pak të dukshme. Gjëja kryesore është të përqëndrojni në produkte dhe teknikat që ndihmojnë në ruajtjen e lagështis dhe elasticitetit të lëkurës. Banania Bananet janë të shkëllqyra për kujdesin e lëkurës veçanërisht për balin tuaj. Ajo përmban vitamina dhe vajra natural që i apin lëkurës në zitje të shëndechme. Pjesa më e mirë është është shumë e letë për të bërë dhe aplikuar. Gjithë shka që duhet të bëni është të grisni, një të katër të në një bananeje, dheri sa të merë një pastë të lëmuar. Më pas, vendosni një shtres të holë në balë dhe lëreni të qëndroj për 5 mbëdhjetë, deri në 20 minuta. Pas kësaj, thjeshtë shpërlajni me uj të ngrot dhe do të ndjeni se bali juaj do të bëhet i lëmuar dhe hidratuar. Agrumet Agrumet janë të pastura me vitamina E dhe C, të cilat mund të ofrojnë butësi shtes për lëkurën tuaj dhe gjithashtu të përmjërsojnë shëndetin e përgjithshëm të lëkurës Ju mund të aplikoni drejt për drejt në bal, fruta, si limon, portokall, grapefruit e të tjerë, dhe ta lini të shëndroj për 10 minuta për parës e ta shpëlani. Egziston një maske thjesht që ndoshta do t'ju japë rezultate më të mira. Në një tas, shtoni një të katërtën, filxan lëng limonit të freskët dhe shtoni mjellë, aqë për të bërë një past kremoze. Aplikojni në balë dhe lëreni të qëndroj për 20 minuta për para se ta shpëlani me ujtë në grotë. Si vaj i kokosit, ashtu edhe vaj i ullirit, mund të përmjërsojnë elasticitetin e lëkurës duke hidratuar atë. Lëkura e thatë nuk është mjaft efikase, gjë që i bënë rudhat më të dukshme kur fokusdojni në hidratimin e balit, lukura mund të bëhet me elastike. Aplikoni vaj u liri ose kokosi, për parës të të shkoni në shtrat me njëherë, pasi të keni larë fityrën. Fusni një vajnë direkt në rudat e balit dhe masajojni, diri sa lukura të mos ndihet më e indyrshme. Nëse dëshironi mund të bëni një përzirje të të dy vajrave të bardat e vezëve. E barda e vezës mund të kontriboj në përmjërstimin e pamjes së lëkurës në balin tuaj. Me gjitha të në vënd që të aplikoni vetëm të bardën e vezës mund t'a apërzini me mjalt. Kjo mask jo vetëm që do t'ju ndimoj të zvogëloni rudhat e balit, por gjithashtu do t'ju ndimoj të tonifikoni lëkurën tuaj. Në një tas për zjeni një luk gjele mjalt me një të bardë veze, aplikoni atë në balë ose në të gjithë fityrën dhe qafën. Lërëni të pushoj për 5-10 minuta për parë se ta shpëlani me ujtë të fëtot. Ushtrime për balin Trajnimi i muskëve të balit do të zvogëlloj rruda dhe gjithashtu do të korigjoj që palat e varura. Ja se si ta bënja të. Vendosin i duart në formën e cës në sy, si kur të dëshironit i mbani një styt hapur. Mbani gishtin të regues në vetull dhe gishtin e math në cilën anë pran hundës si pas të vrimave të hundës. Shtypni një se cilën dorë anash dhe posht, hap një gjokstin dhe retulloni tehet e shpatullave. Hap një styt gjersisht dhe mba për 5 sekonda. Shtypi një gisht një tregues për të parendaluar lëvizin e vetullave. Shtrëngon një sëtë pes herë dhe mbylleni. Relakson 5 sekonda dhe përsëriteni dy herë të tjera. Këto janë maskat për të reduktuar rudat e syve pas të tri djetave. Rudat e syve janë të para që shfaqen, sidomos pas të tri djetave. Nëse u kushtoni pak vëmëndje me ca produkte të thjeshta, mund t'i reduktoni pak sa për t'i shtukur nuk mund e një dot. Një mënyr është ajo me fruta. Për lukurën e pa idratuar dhe me rruda, frutat më të mira për t'u aplikuar janë, kajsit, banane dhe piepri. Mund të përgatisni në mikser një krem me tri fruta dhe t'a aplikoni në zonën e syve vetëm se duhet të apërsëristi këtë gjëtë disa herë. Edhe karotat janë efektive për lëkurën e fityrës, janë të pasura me vitamina A, kanë vlerat të larta ushqyese dhe i apin njetë lëkurës. Grini në rendë një karotë dhe aplikojni direkt në fityrë, lëreni përret një zet minuta dhe shpëlajni me ujtë ngrotë. Karotat kanë vlerë dhe nësë i hani vazhdimisht, në për salata po gatimet të ndryshme. Vaj u lirit është një nga trajtuesit më të mirë kundër rrudhave. Masajoni fityrën me disa pika vaj u lirit dhe do të shihni me njëherë efektet. Këto janë mënyrat naturale si të largoni rrudhat nga fityra. Sa herë që qeshtë një shprejhin një emocion apo që ndroni shumë në djelë, Një vjezdim i ri shtohet në fityrën tuaj. Ky proces është sa natural që shfaqet me kalimin e moshës, ashtë edhe i sforcuar nga faktorë të jashtëm, por i menagjueshëm. Nëse doni të nga darsoni rudhat, ju mësojmë këto mënyrat të thjeshta se si t'i largoni lejt, rudhat e moshës me produkte shtëpijake. Trajtimi me kosë dhe karotë Ky trajtim është i pastër me vitaminë C që lufton plakën, beta karoten dhe acid laktik. Bashkimi i të gjithë këtyre mineraleve bashk i jep fytyrës mundësinë të rigjenerohet. Për bërësit janë një karot, 5 lukë gjelle kos, një lukë gjelle lëng limoni. Përgatitja, si fillim që roni karotën dhe priteni në rath të vegjën. Hidheni ato në mikser bashk me përbërstit e tjerë. Bëjeni këtë dheri sa të formohet një pas kremoze dhe pako krisa të më dha. Më pas vendosini në fitur në dark në zonat problematike për ju dhe lëreni të veproj për 30 minuta. Në fund, shpërlani fityrën me ujtë vakët dhe lueni me krem hidratues. Këto trajtim këshillohet a kry një natë para gjumit, ndërko që pastën me kos mund të arruani në frigorifer diri në dy dit. Trajtimi me kastravecë dhe aloe vera për bërstit janë gjusme kastraveci, 5 lukë gjellet gjell aloe vera dhe 2 lukë gjellet vaj kokosti. Në një mikë sërhit një kastravecin e qëruar dhe të prerë, gjellin e aloe verës dhe vaj në kokostit, përzini së bashku dhe të formohet maska një trajqme dhe vendosë të një bifityr për 20 minuta dhe më pas shpëllani me uj. Ky trajtim këshillohet të andishtni tre her në javë. Trajtimi me mjalt dhe të barë dhe veze Ky trajtim e vetëm dy përbërës do t'ju ndimoj të pastroni dhe të tonifikoni fityrën tuaj. Përbërësi që do t'ju duen janë 5 lukë gjellë e mjaltë dhe një e bardë veze. Përgatitja Përzdini mjaltin me të bardën e vezës dhe më pas, vendoseni në bifityr, lëreni për 30 minuta dhe shpëllarni fityrën me ujtë oftot. Këtë trajtim ekspertët të rekomandojnë të bëni të pak të në treherë në javë, nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi nderit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemi nderit!